Prej 24 orësh banorët e fshatit Stare në bashkinë Malësisë së Madhe janë izoluar nga pjesa tjetër e vendit dhe për këtë shkak është bërë gërryerja dhe shëmbja e rrugës si pasojë e vërshimit të porrojtë të fshatit. Banorët e këtij fshati kanë apeluar për ndihmë, por deri tani asnjë nga institucionet apo strukturat e shtetit nuk ka reaguar. Kësa e rrugë nuk na ka rrugë brapa kurkush desat. Me duri pjetë të kështu të i bëri zotë i të ropi që të përmën për ne. Ta në blokuëm jam, në kjo në zotë me dalë vesh për shkoj, me së kom si molit. E këna po këtë problem të vizetë sa vjetë, sot në aprish rruga fërt, nuk mundet me ullë kurkush. Ka marë si beshini vetë, që sa ka qilë grubën do. U mundu me nata që kena si familje, kena i ras deket, edhe më dona me shkua. Me qa me shkua? Makinë me shmejtë soptua. Fshati Stare, njësisë administrative të Kastratit, prej 25 vite zhvuan mungesën e rrugës, mirë po gjaturve të fundit, reshjet e shiut dhe porroi i fshatit kanë shëmbur edhe atë pjesë rruge në të cilën qarkullonin. Situatën e ka parë nga afër sekretari i Partisë Demokratike në Malësinë e Madhe Anton Koka, i cili ka premtuar këtyre banorve se do të apelojë pranë këtyre instancave përkatëse për të zgjidhur këtë problem akut për komunitetin e kësaj zone.